Në ofertën që është dorëzuar kesh rezulton se aplikimi është bërë nga firma prestigjioze Accelerate Energy. Oferta shoqërohet dhe me logon e saj, por kur lexon brenda dokumentave, në certifikatën e regjistrimit shihet se është dhënë akti i regjistrimit i një tjetër firme, asaj Accelerated Global Operations LLC. Pavarësisht të gjitha këtyre problematikave ligjore, oferta e dy anijeve u pranua me njëherë nga kesh. Dhe në datën 4 prill 2022, kjo e fundit lidh kontratën 2-vjeçare me Accelerate Global Operations LLC, që është njëra nga dy accelerated offshore, pa çka se oferta ishte e firmosur nga përgjegjësi tregtar i Accelerate Energy Limited Partnership. Një mishmash as pak i paqëllimshëm. Këtu jemi në rastin tipik të një zinxhiri kompanish offshore, të cilat funksionojnë për dy qëllime, fshehjen e pronarve dhe për të krijuar një sistem guackë që nuk është gjë tjetër veç se një nevojë për të mbuluar gjurmët. Ato kanë vetëm emrin dhe përdoren për të bërë lëvizje të shpejta të parave që të humbin gjurmët dhe përfituesit real. Kur anijet mbritën në Vlorë në shtator të vitit shkuar, afati që u la për nisjen e punimeve ishte data 1 janar 2023. Por edhe pse kanë kaluar tashmë 11 muaj nga ky afat, anijet nuk janë ende në gjendje pune. Kjo afer për 2 vite, 2024 dhe 2025, do t'i kushtoj buxhetit të kesh plot 64 milion dolar, plus dhe 205 milion për naftën dhe disa milion dolar për mirëmbajtje, riparime dhe kapacitete depozituese. Në total, si pas asaj që shkruan kesh në programin ekonomik, plot 336 milion dolar.